Filloj me recetën dhe sot po e përgatisim një recetë shpejta i varet që ja vlen të provohet, s'po ku bëhet më i mirë se sa kur e vleni në përmarkete. Filloj me përgatit recetën. Ktu kam 2 kg speca të kuq të ajvarit, edhe fillimisht po vazhdojmë, po ja largojmë bishtat farat, paraprakisht pra i kam pastru mirë me ujë, kam lanë kështu, janë kullu mirë, edhe tash largojmë bishtat farat, edhe vazhdojmë e përgatisim një ajvar të shpejt dhe të lehtë. Pa i qëruar pra specat, pa ja hequr lëvorën. Kështu i ndajmë në pjesë më të vogla edhe i vendosim drejt edhe në tepsi. Unë po përgatis një sasi të vogël të ajvarit sa për ta provuar edhe ju, dhe nëse ju pëlqen receta, mundeni me përgatit më shumë. Pra në pjesë të vogla, largojmë bishtat farat e pastaj vazhdojmë me procedurën e përgatitjes. Ta shkret spesat i kena gati, na mbush tepsia edhe që ka bojmë veç i shtim në furë për t'i pjekur në temperatur 220 grad deri sa të piqen mirë kështu për një orë. Gjatë pjekjes do t'i përzine në furë edhe këto shumë shpejt do t'i keni gati. Për një orë kështu në 220 grad, pastaj i marim edhe i vendosim në një blender edhe vazhdojmë i bluajmë. Edhe kjo recet, pra thash, përgatitet let shpejt, por që do pak ko normal, si kurse gjith ajvaret e tjerë. Thash me blender, do përgatisim recetën. Dhe si që po e shikoni, ajvarin e kena gati, është bluar. Edhe thash në mbetet vetëm se me e transferu në një en tjetër. Pra shikone sa i mirë bëhet, po normal që ne do ta kavërdisim edhe pak, sepse kështu do ta kena të gatshëm pastaj për me hangër gjatë dimërit. Ta shkrejt specat kështu do t'i kaloj në blender, e pastaj vazhdojmë edhe e kavërdisim apo e zjejmë ajvarin. Vazhdojmë në një tenxhere, shtojmë për afërsisht 100 ml vaj ose një gotë të qajit. Edhe pasi që të nxehet pak vaji, e shtojmë specat e bluar. Kjo është sasia e specave. Edhe vazhdojmë ajvarin e kavërdisim, kështu deri sa ajvari të zbutet, pra specat të zbuten mirë. Pra gjithmonë ju e dini që ajvari do një kohë shumë të gjatë deri sa të zihet. Po për shkak që kemi pak sasi, pra të specave, ajvari do të na zihet më shpejt, po për afërsisht ndoshta do të na duhet edhe një orë, derisa të zihet edhe të bëhet ashtu si që ne duam. Edhe tash, pra gjatë zirjes, e mbuloni me kapak, sepse kryohen ovuj, edhe ajvarit s'ka nevoj me ishtu asgjo, pra e shikoni, fillon me u bo pak më i lëngshëm, e lëshon pak ujen, edhe tash kështu, duke e përzi, edhe e mbulojmë me njëherë, pra ku pas ko e përzim, e mbulojmë edhe kështu deri sa të zihet, deri sa specat të zbuten mirë, pra mos të vrihen. Kur ju del lëngu kështu, shikone ki lëngu mbi që po kryohet, i trosh, nga pak si fluska, kjo do me thonë që ajvarin e kena gati. Është pra një recetë e shëshme, edhe tash, do t'a la me uzi kështu edhe pak, por krejt në fon, do shtoj me dhe krypan, pak hudhër i shtoj, hudhër pluhër sa për t'i dhen pak aromë, pra vetëm pak, edhe gjithashtu shtojmë edhe një luk të mesme me kryp, pastaj e provoni nëse do t'ket nevoj me shtu më shumë ose jo, pra një luk të mesme kryp e mbush një mirë, e pastaj e provoni pra nëse ka nevoj me shtu kryp më shumë. Tash po e la kështu që të zihet edhe pak me krypën edhe ajvari është gati. Tani do të kalojmë në për kavanoza edhe kjo ishte receta që këshim përgatitur për sot.
Provone sepse ja blejmë, pse jo me provu edhe një recetë pak më ndryshe, një ajvar pak më ndryshe nga recetat e tjera. Pra fix për 2 orë, unë e kam përgatitur këtë recetë, pra ju do ta kontrolloni. Mbushni kavanozat, edhe kështu të nxehtë pra, e hedhim na për kavanoza, këto kavanoza që janë më të vegjël, janë më praktik, më të mirë, me kapak të ri, i mbyllim mirë, i kthejna për mbës, pasta i mbulojmë edhe i lojmë deri të nesërmen, kështu që të ftohen nga dal nga dal, edhe procesi i vakumimit bëhet më letë edhe më shpejt. Pra, kështu pasta i ajvarin e ruani për dimër, pra deri në një vit mund të ruhet, por edhe më shumë nuk prishet nëse nuk e konsumoni me njëherë. Kjo ishte edhe recita që këshim përgatitur për sot, ajvari shpejti lejt, por edhe i sheshëm. Provon edhe ju recetën edhe bindun edhe vetë. Mirë mbejtë që deri në recetën tjetër të rodës.